kërkimin e akuzës shpërdorim detyri, që është akuza e cila më së shumti i bashkëngjitet zakonisht personave që akuzohen për korrupsion, zyrtarë. Flitet për një draft rezolut, mbi cilën nëse bie dakord, do të ngrihet ky komision i posaçëm që do të marrë në shqyrtim reformimin në disa sektorë për të shërbyer rritjes së cilësisë së qeverisë, sundimit të ligjit të luftës kundër korrupsionit me qëllimin final për shpejtimin e hapave integrues që sikundër tha kryeministri në vitin 2030, nuk e di pse nga ka ardhur deadline, të vabitët e flamuri jonë që do tjetë i pari atje për shkak të alfabetit. Parë në të mështrim duket një gjë pozitive, optimiste, që klasa politike të bashkëpunojë për arritjen e disa objektiveve që kanë në fund si fokus integrimin e vendit në BE. Dokumenti përbëhet nga 8 pika, unë kam lexuar me vëmendje dhe pjesa tërmuese e tyre janë pa një subjekt konkret, të tipit që të rrisin vëmendjen për proceset integruese, të rrisin vëmendjen për bashkëpunimin politik, të rrisim frymën e dialogut konstruktiv dhe bashkëpunimit. Do vim drejt çështja. Tani, pika nevralgjike, ajo të cilës juve i jeni qepër dhe nuk po i ndaheni me të drejtë. Jo, kjo është një temë e madhe dhe me tjera, thonë. Është rreziku që ky komision të prek reformën në drejtësi nisur nga interesi që mund kënë të dyja palet. Kjo është mbuluar deri tani në këtë draft me termin rritja rolit mbikëqyrës dhe llogari kërkues të legjislativit me institucionet e pavarura ligjzbatuese. Kjo gjë, për hir të vërtetës, është përmendur edhe me krijimin e komisionit dy palësh për reformën zgjedhore. Pasi të shtoi komisioni i posaçëm dhe reforma zgjedhore ju besua komisionit dy palësh, ky komision, përmend edhe në ato momente, do ketë dhe së çudi që ndërkohë shkruar ky draft, të jetë pas parasysh pikërisht ky komision që ndërkohë është. Po që krijimi i atij komisioni u fol që mund të ishte ky komision në momentin që u kriju. U tha që nuk do bëj vetëm reformën në drejtësi, por do marr përsipër të shikojë edhe ligje të tjera që i shërbejnë në funksionit të parlamentit, rritës të rodit, monitoruës, asërë të tjesë. Që kjo u tha, u tha. Është nuk është asë shumë. Për ligje që ka nevojë, për konsensus politik dhe 84 vota, do të trajtojnë nga këtë grupi punës brënda komisionit të ligjeve. Kjo është tarë, dhe kjo është letër. Nëse, për 84 vota. Nëse, kjo me qitjet largët, ka këtë gjënë dhe këtu mund të përputhin interesat dhe duke qenë se në politikë du t'jemi gjithmonë dyshues, dyshimet janë për teje qëndrimeve publike të 23-ve që profesion partinë demokratike, është disi e habitshme që nuk ka reaguar për të ofertë, as Berisha dhe as Meta. Këtë keshë, zotit Kikia, a gjuat fjallën e zotit Berisha se shfar tha? Shfar tha. Shfar tha, zotit Berisha tha këtë që zotit ti dhe Olci Rama, që i këdhën 1.000, që i këdhën 34.000 metra katëror tokë, nuk keni punë, ju të luftoni korupcion, ju e do t'jeni burë se ju jeni zotrit e korupcionit. Nëse opozita do t'a refuzoj kategorikisht këtë gjë, unë e shikoj këtë më pas si një projekt politik në kuadër të vitit elektoral. Është një projekt politik të kujtë Ramës. Të Ramës. Qëfar produktin nuk ketë që synon të reformatoj rolin e socializve të qeverizët mazhorancës në kuadër të përpjekër për integrimi, luftën kundër korupcionit, reformat e tjere, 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 dhe në fund, kër opozitat refuzoj, këtë shërbej si një argument dhe instrument politik për të thua të vëtëtari që ne duhem të bëjmë këte dhe këta zotrit, këtu jaku një andë dhe nuk ofrojnë. Dhe këtë do tjetë një argument politik për të bërë diferencimin. Dhe të kështë edhe njerë, socialistët do tjenë të varfër në argumenta në këtë fushat,
sepse ja, ju po thoni që syrimi është propaganda, dhe jo nëse nëse nuk do ketni pra pasken bashkëpunimi, pjesa tjetër e gjithë mbetet propagandë, sepse treçereku i këtyre pikave nuk kanë argumenta konkrete, dhe unë jam absolutisht i bindur që zoti Rama nuk është kaq naiv sa të besojë që korrupsioni do luftohet me rezoluta parlamentare. Pra, një përgjigje